Të ndëruar shikues, u rikthyem në studio në kandin e intervistës, temës së ditës me të ftuarin apo personalitetin edhe për ditën e sotme. Në fakt sot do të flasim për ekspozitën e radhës, por dhe në përgjithësi për veprimtarinë e të ftuarit sot në studion ton. Ne kemi privilegjin që të na nderoj për herën e dytë në emisionin ton, është ky piktori Sani Bajrami. Përshëndetje Sani, faleminderit që pranove sërish ftesën. Faleminderit edhe për ju, është kënaqësi që jam prezant. Faleminderit që gjithmonë kur ke ekspozita na nderon me prezencën tënde, gjen hapësirë edhe për emisionin ton krahas edhe angazhimeve që keni ju përpara ekspozitës. Të flasim fillimisht për ekspozitën që pritet të realizohet, një shkëndi në kohë izolimi. Po, atëherë këtë ekspozitë unë kam filluar ta quaj pikërisht kështu, por siç e dim shkaku është pandemia. Unë gjatë kësaj kohe kam qenë në Itali, atje domethënë I ka për të vazhduar masterin dhe nas të bëje kjo pandemi, si që quajmë ne. Edhe për këtë ekspozitë, do me thanë, unë kam punuar gjatë, fillimisht unë kam vazhduar me këtë temë të mere, po atë ditë, do me thanë, kur filloj, do me thanë, e gjithë botë atë lajmet e televizoret, shprejnë se ekziston kjo lloj virusi, dhe unë po atë Po atëherë vazhdova, do me thënë, me mendjen time, të mendoj qëfar të krijoj, me qenë se unë jam një artist dhe merem me piktur, dhe mendova të krijoj diçka dhe në të ardhmen pëse mos e bëj një ekspozit, dhe kjo izolim vazhdoj edhe më tej, dhe unë tita ditës, do me thënë, fillova të mendoj edhe më shumë për të krijuar diçka shumë më interesant dhe atë qëfar në gjej, dhe në mendjen time, erdi diçka, dhe më thënë, u fillova të këthejmë basë në femirin time, dhe më thënë, aqe ku kam lindur në Bozovës, dhe më shumë tema ka të bëj me vizatime, dhe për femirin, dhe më thënë, fshatrin, punën e atë qeshme, po edhe këtu në Tetovë, me qenë si jetoj, edhe këtu ka diçka që jam shprehur në përmjet vizatime. Po, nga u inspirove realisht, nga u motivove për ta realizuar një temë të tillë? Po, motivimi, si që thash, ka qenë kryesisht bëj me jetën që kam jetuar, dhe me thënë, ku kam lindur, dhe fshati, më shumë ishte një nostalgji për mua, të kthehem në atë ko, dhe me thënë, një jetë e re nga fillimi, dhe me thënë, dhe një kësisht për këtë temë, unë punojisha vazhdimisht, dhe më shumë kishëm ko për të menduar, atë qëfar të krijoj. Dhe në tema kryesisht ka të bëj më shumë me fëmirin time dhe më thonë në atë nostalgjim që si jam rritur dheri më sot. Një shkëndi në kohë izolimit, më thonë kështu e ke tituluar, e realisht kjo qëfar para qëtë? Ndoshta puna e artistit në një kohë të jashtë zakonshme? Kjo është një shkëndi, më thonë, për mua është edhe si një loj nostalgji, si që thash edhe më erë. Më thonë, kryojsh diçka që ti e ke jetuar, dhe me thënë, atë qëfar të vjenë në mendje, qëfar ke bërë më herët, dhe me thënë, e shprejsh në përmjet vizatimit. Dhe me thënë, ajo është një lësh këndirë, të qëfar të në ka ardhur mu në mendje për ta shprehur, gjatë gjithës time, qëfar kam kaluar dhe jetuar. Kem bledhur shumë vizatime, ke bërë shumë piktura? Gjatë kësaj periude, unë vazhdimisht kam kryuar dhe 4 vizatime ose 5 në ditë, Dhe me thënë, gjdo ditë kam kryuar diçka dhe afërësisht janë bledhur diku rreth 500 vizatime. Por normalisht unë nuk I prezentoj të gjitha në ekspozit, kam vequar disa prej tyre. Po, dhe kështu që t'jelem ekspozitës që t'i shohim aty. Po, ekspozitat dhe atë. Po, qytetarë që dëshrojnë t'i shohin. Në fakt, flasim pak më tepër për ekspozitën. Kur do t'mbahet, si do t'mbahet, në qëfar vendi, në qëfar hapsire? Ekspozita dhe më thënë bëhet nesër, të mërkurën, ora 7, dhe më thënë brëngje. Dhe ekspozita më bëhet të loja këtu në kompleks. Në qendrën? Në qendrën, po, të rejnë. Dhe realisht, tire që janë ato që ke përzjedhur disa nga ato vizatime, janë të gjitha që kanë bënë me motive të vendlinjës, të fëmiris, apo ke përzjedhur edhe në të një loj vizatimi tjetër? Ka disa loje, dhe më thënë, që I kam kryuar, që I kam përzjet, ka të bëj, dhe më thënë, me fëmirin, vendin, dhe më thënë, fshatin, po edhe këtu, po edhe për trete ka të njerëzve, dhe më thënë, që unë I kam lesuar dhe më kanë prekur gjatë kësaj pandemije, dhe më thënë, atë qëfar kom pa dhe kam menduar që të realizoj. Dhe më thënë, ka të bëj me portrete, pejsaje natyrë, fshati, rethi, fëmiria, dhe më thënë.
ajo. Ja, i ke publikuar dikun, do me thoni, ka parë dikush të vizatime, apo për herë të pare ke lanë në ekspozitë që të publikohen? Disa prej tyre edhe i kam publikuar, por shumica e tyre nuk janë të publikuar, kam dhe shtiruaj dhe ti prezentoj. Si befasi. Po, si janë vlerësimet e atyre cilët shokve ndosha, ose të afërmve që kam parë të këto vizatime? Janë vlerësime pozitive? Si gjithmonë, unë vlerësojmë pozitivisht nga njerëzit që më rrethojnë për vizatimet, për qoftë edhe piktura. Kjo është një ndryshim, do më thënë, është diçka shumë interesant, sepse edhe njerëzit që s'kan të bëjnë me, do më thënë, artin, e shojnë diçka një realitet që e kanë punuar, do më thënë, punën, do më thënë, ke vizatime që kanë punuar, jetuar, dhe e shojnë vetën e tyre në ato vepra të mia. Po, me që jemi në kohë pandemie, si do të zhvillohet kjo ekspozit? Do tjetë më veçantë, besoj, më specifike se ekspozitat e tjera, përshka këtë regullave, masave që duhet të kemë parasysh? Normalisht, me si që dhim tash kjo pandemie, dhe më thonë, duhet të respektuar, dhe më thonë, se ndërmeren masa nga shteti, dhe do ketë normal regula që të cilat do i vendosin, kërësish kjo shëqat loja. Doja pak të flasim edhe për ekspozitën, është ekspozit realisht e juaja individuale, por në përdisi keni realizuar ekspozita kolektive, ndoshta me kolegët e tjerë? Kjo është ekspozita e imja e dytë që e bëj personale, dhe me tanë individual, dhe kam edhe ekspozita kolektive që kam marrë pjesë normalisht. Dhe ekspozita që jam mbajtur, dhe me tanë në mënirë kolektive, kam qenë iftuar në Itali, Napoli të Italis, bile ka një djavë që kam qenë prap iftuar, marrë pjesë, dhe me tanë me një punim atje, po edhe në Tetovë kam marrë pjesë me artistët këto. Dhe cilat ekspozita janë, leti themi, më letë të realizohen? Ato individualisht, apo ato në formë ekipore, me kolektivin, apo grupore? E kuptohet normal se ke ekspozit personale, e jo që është dhe të gjitha vepra duhet ti qenë tua, ti duhet punosh në eresh me ato, nërsa ajo kolektive është ti vetëm e dërgon një punim dhe shumë e letë. Në qoftë të se do e kishim krahasuar, leti themi, artin në Itali, si që theksua t'ju, apo pikturën edhe këtu tek ne. Ka shumë dalime, vlerësohet arti shumë më shumë në Itali, për shembull? Ju mund t'i shihni këto dalime, këto krahasime, sepse i keni parë nga afër të dy shtetet, apo të dy vendet. Edhe këtu keni pasur ekspozit edhe në Itali. Sa i përket vlerësimit, tu është që sharaket krahasohet me vendet tjera. Por me gjithat... Por dalimi është shumë i madhë, sepse atje shumë ndryshe vlerësojnë vepra, dhe me thonë atë që e kryon. Për këtu nuk më mbede edhe shumë flasë, se nuk ke edhe shumë vlerësi. Po edhe mungesa është e tyre për ta kuptuar dhe se ta vlerësuar. Jo vetë shartin, por në përgjithësi. Për krahje realisht keni pasur, besoj edhe këtu, nga profesor të ndryshe. Nuk mungon për krahje, kom pasur për krahje nga disa profesor, normal, edhe sot më për krahje, por jam një pakicë. Ndështë tu janë edhe kushtet edhe dje që janë vendet tjera më të zhvilluar dhe në shumë aspekte. Atje gjdo njeri, dhe me thënë, edhe ai që s'ka të bëj me artin, unë kisha rastin, dhe me thënë, edhe thash edhe më herët se desha për të vazhduar masterin atje dhe ndryshet të vlerësojnë. Unë asë nuk e kam pritur, dhe me thënë, atë vlerësim, me gjenë se duke e parë unë se Italia është një vend mjafti zhvilluar dhe tash edhe më herët me artë. Edhe nuk pritësha një artist nga Macedonia të vlerësojnë. Dhe keni registruar, besoj, masterin tash në Itali? Jo, atje unë u registrova dhe u pranova si student, për shkaku ishte kjo pandemija që unë ende nuk mundi të vazhdoj. Do me thënë, gjatë kohës e pandemis keni qenë në Itali. A mund të na flisni pak për këtë përvoj, për këtë eksperiencë? Ka qenë diçka e re, diçka që nuk e kishim pritur, një përvoj, besoj, jashtë zakonshme për se cilin nga ne, por ja që ju keni qenë edhe jashtë vendit. Si keni kaluar këtë kohë? Kjo ko ishte një izolim, dhe me thënë që nuk e priti as kush, jo vetëm të kjo ka ploj gjithë botën, edhe më heret ka patur pandemija ose viruset të tila, për kjo tash fandodhe ishte një sfid që nuk mund përbalet njërzimi, dhe me thënë me tënë. Nuk kishte ndryshe si të kaloj përveç izolimit në shtëpi dhe ambicjes për të jetuar. Por edhe për mua ishte e njejta, dhe me thënë kam qenë në izolim, dhe fillimi ishte dhe shumë i vështirë, por pastaj mësohesht i me atë, do me thonë vetërën duhet të mendojsh, qëfar bëjsh, qëfar kryojsh, mësi humbish ambicjet,
Dhe kjo vazhdon të një rutinë e përdiqme për mua. Do me thonë, duke krijuar, duke menduar qëfar të bëj. Ke pasur më shumë kohë, besoj edhe për të pikturuar, për të vizatuar gjatë gjithë kësaj kohë. Po, normalisht, disa prej njerëzve kanë këtë kohë, do me thonë, e kanë shfrytëzuar për të pushuar, sepse nesër nuk I dihet a vjen e njëjta. Do me thonë, kanë ndenjur me familjen e tyre, ose... Dhe disa një prej tyre edhe unë kam qenë që kanë shfrytëzuar për të punuar ose të krijuar diçka. Po, zbulove ndonjë talent të ri, ndoshta gjatë kësaj periudhe përveç anës pikturës? Për nuk, jo, nuk ka qenë se kam kriju, kam menuar dhe shka të zbuloj, e vetëm ja gjë që qëfar ka qenë dhe kam filluar të bëhem shumë më e qetë dhe të mendoj gjërat sa më pozitive dhe të mendoj se jeta nuk është diçka pësh asë të madhe, për shembull nuk vlen më asë pasuria ose diçka tjetër, ajo qëfar është e rëndësishme është liria. Dhe me thënë, mësuam kam përshimje shumë nga kjo pandemi. Normal. Pa, më vlerën e shumë gjërave, duke filluar nga familja, liria, si që e theksuat dhe ju. Shumë, aje shfar nga mungon të përshemu dhe përkushtimin ndaj familjes. Dhe me thënë, edhe të rinjë të filluan përkushtohen ndaj të mëshuarve, dhe me thënë, shfar kishin familje. Ishte një ndryshim, dhe me thënë, drastik. Ti kthehemi punës edhe ekspozitës. Si ka vijuar organizimi I kësaj ekspozite që pritet nesër të realizohet? Janë kryer të gjitha ato punët finale? Kjo ekspozitë, do me thënë, është kryer krejt. Me ndiman, duhet falemderoj Blerim Jasharin, I cili është organizator, si dhe krijetari kësaj shoqate, por më ka ndihmuar edhe disa kolegë. Do me thënë, realisht, ke pasur ndoshta edhe një përkrahje, apo mbështetje për këtë ekspozit përveç qendrës loja që... Po, normal, kjo është shoqatë që më ka përkrahur për të bërë dhe përkrahje qeter jo, vetëm se I kam krijuar të gjitha veprat vete. Presim të një ekspozit tjetër, sepse si që theksove ke shumë vizatime dhe piktura që nuk dëshiron të gjitha ti publikosh në këtë ekspozit. Me siguri që së shpeti të kemi edhe ekspozitën e radhës. Po, mendoj tash më të mere, më vazhdoj me këtë loj ekspozite, por ajo që farë dua unë gjdojër është kryoj diçka tre, mos merem me veprat ose atë që farë të këmë kryuar të njëta. Për shemull ekspozite në parë kisha me pikturat, tash me vizatime, por kjo e treta nëse e bëj personali, do me ndoj që farë të kryoj diçka shumë më ndrysh. Në qoftë të kthehemi nga fillimi, le të themi, kur keni filluar të merreni me artë, nga ishte kjo ideja, kemi folur edhe në emisionin e kaluar, për të takuar këtë drejtimi, sepse njëtë mund të ishte për shembull letërsia, muzika, apo politika. Ideja e kam thënë... Kush e zbuloi këtë talent? Kam thënë edhe më herët, unë në fëmirin, ose shumë më I ri, jam marur shumë me sport dhe futbol, e ëndra ka qenë që qem një futbolist në të ardhme, por gjitho herë gjatë, dhe më thënë, në sportit në mëngjen time ka punuar së që kisha dëshirë shumë të merë me design, ose fashion design, ose art. Gjitho herë në mëngjen time kom patur të sigurët se në qofë se nuk vazhdoj me futbol stopon ati, të vazhdoj të merë me art. Kam qenë shumë I sigurët se një ditë mund të bëhe edhe unë. Po, dhe kush e zbuloj pasaj atë talentin se keni prirje për të vizatuar? Do shtë qysh në shkollë fillore? Po, në shkollë fillore kam punuar unë, ato kolegët e mi edhe sot thunë se shkollë fillore bëshe vizatime, talent kom pa. Por, ajo ku është vrejtur më shumë ka qenë bë ka viti ditë fakultetit, ati filloj, dhe më thënë, vrejt shumë a shumë talenti im, se punoja shumë. Në fakt, gjithdo loj profesioni apo pune ka një dosë të stresit, le ti themi. Si është qështja me pikturën? Ka përshtypje që kjo është antistres. Sigurisht e ka të përgjithsinë e vetë si profesion, por me gjithat gjatë kohës kur ju pikturoni, vizatoni, apo në përgjithsi arti është pak më antistresues si profesion. Po, shumë mirë, e thate dhe ju se arti shumë ka të bej, për shumë në që se ti ke një problem ose një mërzi, në përmjet arti ti e kalon në atë, por e ka edhe atë pengesën e vetë, dhe me thonë që ti edhe është lodhje, sepse vazhdimisht ti duhet punojsh, edhe të mendojsh shfar të kryojsh, nuk është vetëm të bej artë, në anën qeder edhe lodhesh. Po, duhet kesh edhe ide për të realizu. Ideja, në që se për shumë ti nuk mund të kesh një ide, së mund të bësh një ekspozitë.
Unë qëfë se nuk më vinte të kjo ideja, sot nuk do isha as edhe në emision për të folur për këtë ekspozit. Një motivim sigurisht, një inspirim për të kriuar edhe një vepër. Ata të cilët dëshirojnë li të themit mere në këtë drejtim, që janë edhe ndoshta më të rinë në mosh, por që e kanë dëshirë pikturën dhe i shohin njerëzit e suksesshëm si ju, që bëjnë ekspozitat të ndryshme dhe që kanë dëshirë që të meren me këtë drejtim. Çfarë duhet kemë parasysh? Sepse theksuat dhe ju është lodhje, gërkon përkushtim, gërkon ide, gërkon motivim, gërkon përkrahje. Normalisht, por jo vetëm ki profesion, por gjitho profesion ose elementi tjetër së pari kërkon që ta duash, sepse në qoftë se ti nuk e donë dhe nuk i përkushtohesh, nuk mund edhe të arish diçka. Por sa i përket pikturës, unë mendoj se vetëm i duhet që të punoj dhe duke punuar vinë edhe ideja, sepse në qoftë se nuk punon, nuk ke asnjë ide. Kurse se përket përkrahjes, ju keni pasur besoj përkrahjen familjare për këtë drejtim? Normalisht, edhe sot vazhdojnë të më përkrahjen, ose të më pjesën që fse diçka më duhet, ose më mungon, për përkrahja më e madhe ti duhet të japish vetës. Dhe me thonë, e thashe dhe më herët, duhet gjitha herët me ndojsh në këtë drejtim, që fse edhe ndë një herë anë shkalojsh prej kësaj rrugë, ti duhet me ndjen të kesh normalisht në këtë drejti. Dhe për fund t'i apim edhe njerë të dhenat e ekspozitës për që pritet të realizohet nesër, apo të mërkurë? Po, atër nesër, si që thatë, nesër është ekspozita ime, ora 7, të loja këtu në... Dhe sa ditë do të qëndrojnë pikturat aty? Nuk e kemi biseduar, caktuar, por një javë besoj 2. Po, do të kemë përse kotë mjaftuesh me atate cilët dëshirën. Normalisht se edhe shkaku i kësaj pandemije, nuk besoj se do ketë edhe shumë njerës, por edhe ata që dhe jenë, do ketë një farë regullë, nuk mund të grumbullohen të gjithë me njerë. Po, sigurisht në bazë të protokolleve për mbrojtje. Po, dohet të për... Dhe në qoftë të keni qëtoni diçka tjetër për në fund, do shtë në një falinderim, këtu në publikisht për ata që ju kanë përkrahur, mbështetur, gjatë gjithë kësaj karierës tuaj dhe dritanishme. Po, normal, duhet së parit të imbështes për këtë ekspozit, edhe njëherë shëqatën loja dhe blerim jashari, familjen time, por mësë shumë të edhe shfridzoj rastin për të falemderoj edhe drejtoreshen e televizorit Koha, zënja Gjemile, e cila si student unë kam qenë, ajo ka qenë e para që më ka bërë ftesë për të qenë për të njohur si artist në përmjet televizionit. Falenderit shumë, do që përcjellim sigurisht edhe ne të falat dhe falenderimet, atër ne ju dëshërim shumë suksese për ekspozitën që pritet të realizohet nesër, urojmë që ata të cilët dëshirojnë që të shohin veprat tuaja tjenë aty, dhe urojmë që në të ardhme në sigurisht të keni dhe ekspozitat të reja, të tjera, të keni shumë suksese, dhe ne gjithmonë do të jemi këtu për t'ju përkrahur mediatikisht për tjenë pjesë në për emisionet tona. Falenderit shumë që në ndëruat. Falenderit edhe për ju. Shumë Pra të ndëruar shikues, ishte kjo pjesa me tëftuarin edhe për ditën e sotme, kurse ju vazhdoni që ndroni me programin tonë.